Mimi e zëtëri si kalut, mirë, unë jam punojnë si bashkisë Tiranë dhe po mbledhim nga 10.000 lekë fëqdo shpi për më bëllëgje përimi këta. Ti paske qenë ka farë, pa pëse me lesht e kare tim nga një të ftyre? Nuk e kuptoj se për qërë po flisin të tri në emi nga bashkia dhe... Mregull, pra më mregull, mje pleshtu se t'ja plegë direkt. Me gjithë mene, o e shëqyr zotit. Ta shi se lek isha morë në ty, a 10.000 lekë isha morë. A ke me thy këtë zëqe? Je prit... Unë ka vetëm 6.250. Oh? Ha? Mregull, më gjoj qik. Ma jep ma 6.000 lekë këtu. Mregull, mere këtë zëqen. Aha. Ta shim, jep lesht e kare tu, unë do t'jap të 2.000 lekshin, jep atë 250 lekshin, unë do t'jap këtë 2.000 lekshin tjetër këtu. Mregull. Jep në atë 200, merë në lesht e kare të në hikë. E, rrëm shpërnit. Ati, pësha motrët. Maj, men të ka për të bua ti, okejle, për zoti ka për të aqi motrë, mund pidh. Ajt ma fu si muaj. Po, Erik, të themi gjë vla jotë. E, fol. Se se lë fare si mobet. Varilesht, arroja ato 16.000 lek. Plus ja ishte më i madh se ty. Apo do të të bëj pith? I kemë në rikaren ti bizgjirë mu ti, kështu ke qenë të gjithë jetë frikacak. E qapa se qesh me i madh se vu, unë e qi motrën e ru. Një bilet doja. Një bilet, gjithi. Në. Me bëjtë mu një bilet. Tre mil lek me bileta be djallke. E mregu, pësaj bin 3.000 lek sa qime? Pa qarë thua, se s'marim lesht, ne. Gjë këtu tire se në qeve trapën se shumë. Ato i kom bledh 10.000 lekë, në këshu që më këse 7.000 lekë e nëjna mregu, se këse i peshe. Pa qarë thua, se të herë dhe ato të herë ato rinjve. Qip shërëm. O, Tanut, e di që është të bon nome, ti ke pasari rire, ka dal një ona bjonde, si pa trejnë, për këshu 2 metra shalë, e ne e palës gjithve, ik pa që të rrën shpi. Qërodo, ma këthesh të ishën se u bona pishpon. Qare? Në, me i lekët e tuje. Po t'jap në unë i 5.000 lekë shpashtu, për të ma këthe lekë, në amosën duhet. Po pëse duhet lekë me pa tjetër? Kotë për kotë për zotin. Do me ma fut prap, e? Mregu, pra. Mori kompani leshi në telefon. Kompani leshi? Po orën e kishin 5.000 lek i qime kari. E në zyret i paska mua atje së rand. 5.000 lek për i qime? Po këtu i pjesit me miliona lek? Na, mo mi e 6.000 lek shë. Hika e rrët kari e njët, budela. Pa pëse me nuk i këtë atë vetë dhe në së randu dhe? A mo lesht e karet mos mi merë. Ja! I ke më në rrët karin si shumë të bilë.